Kështu ka qenë një rast tjetër me atrezi ezofagut, cilit neve do i bënim të një operacion transpozicion ezofagu, që ka vite, që ju bë me kolon, por që trapianti nuk mbajti, u gangrenizuar, edhe fëmia praktikisht ishte, domethënë nga bebe, ishte bërë një alamet fëmije, domethënë që prindit nuk i besoi, se ishte bërë një 12 kg, që kur ne e bëm aty, kam përshtypjen afër moshës 1 vjeç, ose domethënë ishte mirë me peshën, ose 10 diçka e tillë, ka qenë fëmijë nga Filipoja, që operacioni ishte i madh fakt, domethënë këto janë operacione të mëdha që mund të ndodhin, por që ata duke qenë e kishin krijuar si thosh atë bonding me fëmijën, se ne zakonisht fëmijët i humbim, themi, kur janë sapo lindur. Ajo është mosha më e vështirë dhe aty duket nëse anomalia është si thosh një gjë që mund të jetojë apo është një gjë që nuk jeton. Po prindit në një infant e pranojnë një çik më lehtë, se nuk është, sigurisht ka qenë periudha e shtatzanisë, nënat sidomos janë më të lidhura se baballarët, domethënë kështu gjë është, dhe sigurisht që e vuajnë, po jo si një fëmijë që ka shkuar 1 vjeç edhe 2 vjeç, ku diun se çfarë. Kështu që këto janë rastet pastaj që janë rastet më të dhimbshme.